Përshëndetje të gjithve. Ja kur rikthehem pas gati 4 muajsh mungesë në ekran në familjen time në radio televizionin Ora News. E lumtur për këtë fakt dhe shumë emocionuar sot për këtë emision dhe këtë rrugtim të ri timi në fakt. Jemi me impact. Pse impact? Sepse nëse e kthejm dhe e përkthejm në Shqip është ndikimi, ndikimi që do të kemi ne tek ju si shikues, ndikimi që do të kenë personazhet e njohur të ftuar tek ju si shikues, ndikimi që do të kenë edhe eventet, koncertet që do të mbahen në Tiranë, ngjarjet më të fundit përgjatë këtyre kohëve dhe VIP-at që do të jenë prezente, por jo vetëm kaq, do të flasim edhe për modën. Ndikimi që ka moda në fakt është një nga faktorët kryesor për këto dhe shumë të tjera. Ju do t'i ndiqni në emisionin më të ri, I cili vjen këtë të diel në ekranin e Ora News në orën 8 të mbrëmjes. Shpresoj që të kalojmë momente të bukura bashkë duke u argëtuar, pasi ky është emisioni dhe misioni ynë.